Prej mesit të janarit, kur rreshtet intensive përfshin qarkun e Kukësit, liçeni Fierzës ka ndryshuar pamje. Aty ku zakonisht shtrihet një pasqyrë e qetë uji mes maleve, sot dallohet një tapet i dendur mbeturinash që lëvizin ngadalë me rrymen duke u përplasur në brigje e duke mbuluar çdo cep të hapësirës ujore. Pamjet e ditëve të fundit tregojnë një situatë të rënduar. Plastika, bidon, qese, trunxhe druri, por edhe mbetje të tjera të rrezikshme kanë krijuar një shtresë të trashë ndotje që shtrihet deri në afërsi të zonave të banuar. Pavarësisht të përpjekjeve të Bashkisë Kukës, e cila operon me një anije ekologjike për pastrimin e sipërfaqes, sasia e mbeturinave duket se tejkalon çdo kapacitet ndërhyrje. Po përse vetë ka filluar qysh në muajin nëntor, tu rrin ka pak liçeni. Sasina të vogla, jo të konsiderueshme, se ka pas më pak rreshje, me thënë drejtën, para 2-3 muajsh. Kurse 2 muaj e kthej, muajin dhjetor, janar edhe shkurti që po vazhdon, ka pas prurje të jashtëzakonshme. Kështu që edhe prurjet e motorinave që vijnë nga Kosova, nga Maqedonia, këtë projnat e vegjël që janë këto, vijnë e grumbullohen që se i bje era, i mbështet dhe i nxjerr rrethit. Kur shteret mësa nëse fillon me rrasë, në muajin maj, e mrapa deri në muajin shtator, ku fillojnë rreshtet e vitit tashëm, këto dalin gjithmonë rrethit, që janë më të lehta, shumica janë plastike këta. Dhe është një ndote e jashtëzakonshme. Sipas Agim Cengut, bashkë me ujin kanë ardhur edhe tonelata mbetjesh, të cilat grumbullohen në brigje dhe krijojnë barriera të mëdha lundruese. Ka marrë disa masa bashkia jonë e Kukësit për këtë problem. Ka një tip skaf me motor modern është edhe ai. Çdo ditë ka dalë, i mbledhin, i nxjerrin jashtë kotës për mytjes ato, po prurjet janë të jashtëzakonshme. Me një motoskaf i vogël është, ai thjesht është. Nuk përballohet prurjet që bien me motorinat. Cengu tregon se mes mbeturinave nuk ka vetëm plastik, por edhe materiale të rrezikshme. Veç kësaj jemi probleme edhe për baktit kullosin, kuptohet plenat kanë edhe pesticide, ilaçe farmaceutike, këtë ato janë burim i rëndësishëm, si me thonë, për smujën e lopëve. Bile, vjetë, kam pas një rastin temu, se kam vetë kërën baktion, në muajin e pranverës, kur fillon me dalë bari, plus edhe motorinat si lopa, kofsha e, fillon me ha çdo gjë që atë gjeje, mos morni lopë dhe bile ngordi, këta e. Pavarësisht mjekimeve që i bona, ilaçet e sena, për 4 orë ngordi lopa. Jo vetëm mu, po edhe këtyn e banorëve të zonës, që kanë dikush 2-3 lopë, kanë kapak, edhe këtyre ka bo vaki, jo vetëm mu. Pra është problem për gjanë e gjallë, për njerëzimin, për gjithçka janë të dëmshme, jashtëzakonisht. Shteti po mundohet gjëja me përballu me këto vështirësi që dalin, këto pengesa, këto dëme që mund shkaktohen njerëzimit, kafshëve dhe gjithçkaja është dëm. Fenomeni nuk është i ri që prej ndërtimit të hecit të Fierzës pas vitit 1978 dhe krijimit të rezervuarit të madh ujor, liçeni ka shërbyer si pikë grumbullimi për gjithçka që sillin prurjet nga territori përreth, përfshi edhe mbetjet që vijnë përtej kufijit nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut.